Triptik mediatik është libri më i ri avokatit të popullit Ermir Dobiani. Në një pritje me miq dhe kolegët më të ngushtë avokatit të promovuan vlerat që sjell ky libër. Triptiku është një përmbledhje e vet rrugëtimit që ka përshkruar avokati i popullit që nga viti 2000. Libri qëndron mbi 3 shtylla, të cilat autori i paraqet që në titull: Ju drejtohem, ju përgjigjem, ju shkruaj. Kjo është një përmbledhje si thua, e disa punime që unë kam gjykuar të rëndësishme që shprehin në letra historinë e ngritjes së institucionit të avokatit popullit. Shprehen ato përpjekje të vazhdueshme për themelimin, për konsolidimin e këtij institucioni i cili ka qenë, është dhe besoj se do të mbetet gjithmonë në favor të qytetarëve shqiptarë. Çdo të thot për publikun, ju drejtohem, ju përgjigjem, ju shkruaj. Vetë titulli i librit Triptik mediatik përmban aty një ndërthurje të 3 mënyrës me cilën unë i drejtohem publikut. Dhe e para është që ju drejtohem, ku përfshihen një seri fjalimesh që unë kam mbajtur para parlamentit, para institucioneve të rëndësishme, ose diskutime të rëndësishme në tavolinat të rëndësishme për drejtat e njeriut. Çështja e dytë ose ç'është ajo që thuhet ju përgjigjem, janë ato intervista që unë kam menduar para në përsëritje sepse janë me 10 intervistat, por kam zgjedhur intervistat më pikante, me cilat unë jam përgjigjur pyetjeve të ndryshme që janë bërë në lidhje me institucionin, por edhe me vetë personin tim. Ndërsa ju shkruaj janë disa shkrime të rëndësishme me karakter juridik që kanë qenë në funksion gjithmonë të pozicionit avokatit popullit. Libri ka një rrugëtim të gjatë që nga ditët e para të hapjes së institucionit avokatit të popullit e deri në ditët e sotme. Stafi i tij ka qenë gjithnjë në përputhje të plotë me konceptin e funksionimit të avokatit të popullit. Artur Lazebeu ka përpunuar dhe ka sjellë çdo gjë gati në këtë vëllim të Ermir Dobianit. Me farë mënyre, materiali që vëmë sot përpara publikut është një kundërshpërblim për median dhe jo më kot, ai është quajtur triptik mediatik, pra është tashmë një punë e shtrirë në vite, pra që nga fillimi i institucionit, një punë përmes së cilës ne në një farë mënyrë kemi thadruar profilin e veçantë të institucionit të avokatit popullit dhe natyrisht të titularit të tij. Është një punë e shtrirë në vite. Është një botim i cili sjell më të mirat e një karriere që vazhdon të mbetet udhërfyesja e drejtësisë, e asaj drejtësie për ata që nuk gjejnë dyert të hapura, nuk përkrahen, nuk ndjejnë se dora e shtetit i mbron. Janë të vegjël për sa i përket kësaj bote të madhe dhe shpesh të padrejtë, dhe për këtë Ermir Dobiani duket se do të vazhdojë të punojë gjatë.